Për shëndetje, struktura dhe drejtoris vendore të policisë Shkodër vjoj në operacionet e një pasnjëshme për goditjen e tentativave për kultivim të bimbe narkotike në terenet hapura dhe të mbyllura. Pas përfundimit kontrolit teritorit në sipërfaqe të hapura për evidentimin dhe goditjen e kultivimit të bimbe narkotike, ku gjatë këtij viti duke përdorur 10 dron të cilësisë lartë, mbështetur nga drejtoria përgjithshme e policisë shtetit, nga informacionet e monitorimit të Guarda di Finanza, si dhe nga informacionet të siguruar nga inteligjenca policore, gjatë këtij viti u asgjësuan 621 bimë narkotike të kultivuara, si dhe 41.883 fidan të kultivuar në kubik, të cilët janë goditur që në fazën fillestare. Janë arrestuar proceduar 74 autorë. Shërbimet e policisë kanë intensifikuar punën për kontrollet e ambienteve të mbyllura ku ka tendencë për kultivim të bimëve narkotike me anë të llambave. Konkretisht, specialistët për hetimin e narkotikëve bazuar në informacionet e siguruara se në fshatin Trushi Poshtë, njësia administrative Bushat, në një banesë të pabanuar ishte përshtatur për kultivimin e bimëve narkotike me anë të llambave dhe në bashkëpunim me komisariatin e policisë Vaudejës, forcën operacionale dhe ato drejtorisë vendore të policisë Shkodër, organizuan operacioni policor të koduar Trushi. Si rezultati operacionit u konstatuar se një banesë e pabanuar ishte përshtatur për kultivim të bimëve narkotike, në pjesën hyrëse dhe 4 dhomat e saj u konstatuan 10 bimë narkotike të kultivuara në vazo me anë të llambave elektrike. Nga kyçja e ambienteve të banesës, përveç bimëve narkotike të kultivuara në vazo u konstatua një sistem i përparuar elektrik dhe i kondicionimit të tij, i cili ishte montuar në të 4 dhomat dhe në hyrjet e saj. Në momentin e ndërhyrjes, nga ana e shërbimeve policore në banesën e përshtatur, si laborator u kap në flagrancë duke i shërbyer këtyre bimëve narkotike shtetasi Lorenz Trieshi, 34 vjeç, banues në fushkuqje Kurbin. Nga kyçja e banesës u konstatua se kishte lidhje të paligjshme të energjisë elektrike, e cila i shërbente kultivimit të bimëve narkotike. Në cilësinë e provës materiale u sekuestruan 82 llamba dhe aparate elektrik, 5 aspirator, si dhe u morën për ekspertim 123 bimë narkotike të kultivuara në këto vazo. Po nga kontrolli i banesës, në një ambient tjetër të përshtatur për tharje të bimëve narkotike, u gjetën 2 mjete lundruese të tipit jet ski. Nga veprimet e shpejta në vendngjarje u bë identifikimi i autorëve të kësaj veprimtarie kriminale, konkretisht shtetasit Ded Laca, 64 vjeç, dhe djali i tij Anton Laca, 37 vjeç, të cilët u kapën më një herë dhe u arrestuan nga shërbimet e policisë. Nga hetimet rezultoi se shtetasi i kapur flagrancë në banesë e përshtatur nga nipi i shtetasit Ded Laca dhe në përfundim të hetimeve paraprake u bë arrestimi në flagrancë i këtyre 3 shtetasve të dyshuar për kryerjen e veprës penale, kultivimi i bimëve narkotike, mbajtje pa leje dhe prodhim të armëve dhe municioneve, vjedhjet e energjisë elektrike të kryera në bashkëpunim, parashikuar nga nenet 284, 278 dhe 137 dhe 25 të kodit penal. Në vijim të operacionit, gjatë kontrolit ushtruar, po në banesë e organizatorëve të kësaj veprimtarie kriminale, u gjetën dhe u sekuestruan me cilësimin e provës materiale, një armë zjarre automatik Kalashnikov dhe 2 karikator me fishek, një armë gjau sportive Super Post, 2 automjete Range Rover dhe Benz Mercedes, prodhim të viteve të fundit për cilën vazhdojnë verifikimet e tyre. Në vijim të operacionit, u shoqërua në ambientin e policisë kryeplaku i fshatit Trushi Poshtëm, shtetasi KD 38 vjeç, lexuesi Macit Elektrik ZN 26 vjeç, si dhe elektricisti i zonës FH 29 vjeç, ndaj të cilëve u referua në gjendje të lirë materialet për fillimin e procedimit penal, si të dyshuar për vepër penale shpërdorim detyre, parashikuar nga neni 248 i kodit penal. Gjithashtu, strukturat e drejtorisë vendore të policisë Shkodër, një vëmendje të veçantë po i kushtojnë zbatimit të masave të paketës sigurisë në shkolla dhe i vijimit të mega operacionit policor të koduar Tempulli, për parandalimin dhe goditjen e tentativave për shitje të lëndëve narkotike në afërsi të shkollave, apo për të rrëtuar në ushtrimin e veprimtarie kriminale, si i rasti në 2 shkollat qytetit Shkodrës ku 2 nxënës shpërndanin lëndë narkotike në shkollat ku ishin nxënës, si dhe mbanin me vete mjete prerëse. Në këtë kuadër, strukturat policore në gjithë qarkun po bashkëpunojnë me oficerët e sigurisë në shkolla dhe stafet pedagogjike, duke ushtruar kontrole me qëllim parandalimin e futjes së lëndëve narkotike në shkolla apo sende të tjera të kundralishme. Siguria në shkolla, mbajtja pastër e tempujve të dijes nga fenomenet negative
tentojnë të shtrinë tentakulat në këto ambiente janë prioritare për policinë dhe do të intensifikojmë bashkëpunimet me institucionet arsimore, oficerët e sigurisë, pushtetin vendor, si dhe institucionet e tjera zbatimit ligjit, me qëllim zbatimin me korrektësi të masave të paketës sigurisë në shkolla. Drejtoria vendore e policisë Shkodër, konkretisht strukturat hetimore janë duke punuar intensivisht në bashkëpunim me prokurorinë e juridiksionit përgjithshëm Shkodër për dokumentimin ligjor të ngjarjeve kriminale të ndodhura më parë, identifikimin dhe kapjen e autorëve të veprave penale, kapjen e personave në kërkim kombëtar dhe ndërkombëtar, dhe në këtë kuadër ftojmë qytetarët që të japin informacion dhe të denoncojnë çdo rast paligjshmërie, duke ju garantuar anonimat të sigurt dhe reagim të shpejtë profesional. Ju faleminderit. Drejtori, nëse mundem një pyetje. Ëh, kjo banesë për artistë, por atë ku ndodhen gjëra ambiente të mbyllura në shkollë, pikërisht për procedimin penal, për çfarë? Që në fillim të njoftimit unë e përmenda që intensifikimi i këtyre kontrolleve do të vazhdojë. Ka përfunduar faza e kontrolleve në ambiente të hapura, tani po vazhdojmë me të gjitha ambientet e mbyllura në shkallë qarku. Do të jemi në kontakte të vazhdueshme për rezultatet të cilat do të jenë prezente. Sa që thua të është policinë e shtetit, por konkretisht në shkollë, shtite pare, shkollë, cilat tash me faktën dhe në informacione që kemi një atet për hapëra. Dhe a ka forës policia qofti në gjej, po dhe pikur? Ky nuk është shqetësim, por është një fenomen i cili është konstatuar kohët e fundit, për cilin ne kemi gjitha kapacitetet profesionale si drejtori vendore për të reaguar me gjithë forcën e ligjit. Drejtori, në çështë e përmendet edhe urdhën e fundit të Ministrisë së Sigurisë dhe Kontrollit në shkolla. Nga këta forca e Shkodrës patën tre raste në tre institucione arsimore janë konstatuar si më problematike, por duhet se fenomeni është shumë i shtrirë. Janë kapacitetet për të monitoruar të gjitha institucionet arsimore dhe për të vënë para përgjegjësisë shpërndarëse të këtyre lëndëve në notifikim, por për fat keq edhe numri rritet për dhuruese të katërdhjetë shenjave. Unë e përmenda që bashkëpunimi me oficerët e sigurisë në shkolla dhe institucionet e tjera të zbatimit të ligjit në fillim të këtij njoftimi është në nivele shumë të larta, rezultatet do të vinë në vazhdimsi dhe nuk mendoj se është aq shqetësuese ky problem. Prezenca policore çdo ditë në ambientet e këtyre shkollave, trajnimet që oficerët dhe punësit e policisë nëpër shkolla janë të njëpasqyeshme, ju jeni njoftuar her pas here për këtë. Si keni pritur këtë emrim në shkollë, domethënë se Shkodra përveç bukurive kulturës që ka dhe pjesë në kriminaliteti që nuk e ka në bëhë, qofë me grupe, qofë me individu. Si e kam pritur, unë jam oficer policie dhe kam një karrierë 26 vjeçare, e kam prit me optimizëm dhe jam optimist me këtë pjesë të shëndosh që ka drejtoria vendore e policisë për të arritur rezultate konkrete në luftë për parandalimin dhe dokumentimin ligjor të veprimtarisë kriminale në juridiksionin e këtij qarku. Do të ketë një dëmandim për efektive të inkriminuar? Vetë pastrimi vazhdon janë strukturat e tjera të zbatimit të ligjit, të cilat merren me këtë pjesë. Ju faleminderit.